Në Durrës, prej disa ditësh, pavioni përcaktuar për të infektuarit nga COVID-19 po pret pacientë në gjendje të rënduar. Të shtruar në ambientet e spitalit infektiv janë 55 persona, ndërkohë trupa mjekësore që po merret me trajtimin e tyre përbëhet nga 7 reanimator, 3 pneumolog dhe 2 infeksionist. Në oborrin e spitalit rajonal takon familjar të afërm të shtruarve, por edhe persona që janë drejtuar aty për të marrë shërbime të ndryshme mjekësore. Ndërsa shprehen se spitali i Tiranës nuk ka të krahasuar me të Durrësin, kur pyeten për shëndetësinë falas, nuk hezitojnë të tregojnë pak ndajcin. Shëndetësia falas ka vdekur, deklarojnë qytetarët. Duke krahasuar me Tiranën që kam qenë Tiranë, Tirana i marrë të keqen Durrësit. Për atë mos e pyeti. Për shëndetësinë falas. Shëndetësia falas ka vdek. Sidomos ne pensionistët, ne na ka marrë dregji fare. Shëndetësia falas e dëgjove veti po. Duma lekat tash duhet të di, është paguaj lekët. Do paguaj 5000 lekë të bëjnë grafinë. Me ç'po shoh kshu, mund duket sikur kanë dëshuar çik pas me ç'po dëgjojnë televizor. Që nga 16 shkurti, një pavion pranë spitalit rajonal Durrës po funksionon për pacientët e infektuar nga COVID-19. Ndërkohë që numri i qytetarëve që i drejtohen repartit të urgjencës pasi dyshojnë se janë infektuar nga koronavirusi mbetet i lartë edhe në fillim të këtij muaji.